Ka të shtuar mbledhja e paralajmëruar e kryesisë së Partisë Demokratike ku pritet që të diskutohej për zgjedhjen e kryetarit të përkohshëm pas dorëheqjes së Enkeled Alibeit pak ditë më parë. Lidhemi drejt për drejt me kolegen Mola Luku për të kuptuar më shumë rreth zhvillimeve më të fundit brenda Partisë Demokratike. Mola, përshëndetje. Klodi të përshëndes, atër sot rreth orës 12 ishte planifikuar që të mblidhej kryesia e Partisë Demokratike e kryesuar kjo nga Enkeled Alibeaj pasi ky i fundit do të jepte zyrtarisht dorëheqjen si kryetar i komanduar i Partisë Demokratike ndërkohë që do të mblidhej dhe shtabi elektoral për të zgjedhur kryetarin e ri të përkohshëm derisa të bëheshin zgjedhjet e reja për kryetarin. Por kjo e fundit në fakt është anulluar gjatë ditës së sot me Klodi për shkak se ish kryetari, mund të themi deri më tani se pasi ka dhënë dorëheqjen, Enkeled Alibeaj nuk i kishte në fakt njoftuar antarët e kryesisë dhe këto antar janë shprehur sipas burimeve se Enkeled Alibeaj nuk i ka më kompetencat për të mbledhur kryesinë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Nga ana tjetër edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi do të mblidhte gjatë ditës së sot me këshillin ku do të komandonte Jorita Tabakun pra nën kryetaren e Partisë Demokratike deri më tani për të marrë kryesinë e partisë, por edhe kjo e fundit është anulluar për deri në një njoftim të dytë, pra nuk kemi një njoftim zyrtar nëse grupi parlamentar do të mblidhet gjatë ditës së sotme apo gjatë ditëve në vijim për shkak se është anulluar edhe kryesia pra nga Enkeled Alibeaj. Me sa duket kemi një përplasje mes deputetëve të këtij grupi parlamentar pasi siç e thash pak më parë këta të fundit janë shprehur se Enkeled Alibeaj ka dhënë dorëheqjen dhe nuk i ka më kompetencat e dura për të mbledhur kryesinë e partisë. Nga ana tjetër ne kemi dhe deputetët e tjerë të cilët janë shprehur se në një ditë tjetër do të mblidhen për të zgjedhur në fakt dhe kryetarin e komanduar, por ky i fundit pra kryesia e partisë i shkon drejt për drejt e Jorida Tabaku si nën kryetare e grupit edhe pse ende nuk është dhënë një zyrtim, një njoftim zyrtar nëse Jorida Tabaku do ta marrë kryesinë e partisë apo jo. Ndërkohë, brenda vetë grupimit parlamentar të Partisë Demokratike, Mola, çfarë qëndrimi mbahet lidhur, po themi me atë shumis që përfaqëson opozitën, por edhe në anën tjetër që përfaqëson Partinë Demokratike Zyrtare? Mund të themi, Klodi, se ende nuk kemi një një njoftim ose më sakt një mendim të antarëve të Partisë Demokratike Zyrtare. Pra këta të fundit thjesht janë shprehur për dorëheqjen e Enkeled Alibeaj, ndërkohë nga ana tjetër ata vetë nuk kanë dhënë një opinion të tyren apo një mendim se si do të vijojë Partia Demokratike Zyrtare në këto momente ose do të grupohen në fakt me grupin tjetër të Partisë Demokratike me ato deputet që mbështesin Sali Berishën, por pasi Sali Berisha nuk e ka dhënë kreu i ri themelimit, nuk e ka dhënë dorëheqjen, nuk ka pranuar ta dorëheqjen duke kaluar dhe në akuza dhe ende nuk e dim nëse do të kemi një bashkim pra të Partisë Demokratike të aty e deputetëve që mbështesin Sali Berishën me deputetët që mbështesin Enkeled Alibeaj. Nga ana tjetër, Partia Demokratike Zyrtare mbetet ende në pikpyetje se kush do ta marrë kryesinë e partisë tani që Enkeled Alibeaj ka dhënë dorëheqjen dhe ende nuk kemi një njoftim për një mbledhje të kryesisë pasi këto të fundit nuk pranojnë që të mblidhen me të komanduar nga Enkeled Alibeaj. Pra është deputet ka qenë sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, ai i cili deri më tani ka tentuar të mbledhë të paktën grupin parlamentar të Partisë Demokratike, por ende dhe këta nuk kanë dhënë një njoftim nëse kanë marrë një vendim ose jo. Pra kjo mbetet për t'u parë gjatë ditëve në vijim se cilat do të jenë hapat që do të marrin deputetët e Partisë Demokratike të paktën ata që mbështesin Enkeled Alibeajn për një zgjidhje pra për kryesinë se kush do ta marrë partinë, nëse do ta marrë Jorita Tabaku apo ata nëse do të bëjnë një votim brenda grupit parlamentar dhe brenda kryesisë për të zgjedhur një kryetar tjetër që do të drejtojë Partinë Demokratike.